E fatkeqësisht nanat të cilat ankohen për fëmijët e tyne sot janë sa të dush. Allah runa. E beson që pej fjalëve të para që ja them, për hir të Allahut, për riza të Zotit, mos e nem evlad. Se çka koke tu hjek ti pej evladit tënd, me bo me nem, Kurrë, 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 ditën e vet ai nuk ka me pa. Mos e nem. Se boll ka me nxanë edhe pa nem ti hiç. Boll ka me nxanë, gjynahi yt, që të paska bo evladi, edhe hiç pa nem. Ngase nuk ka kush me të nem prindi për me të nxanë belaja me të dënu i madhi Zot. E Allahu i madhruar dy lloje gjynahesh, zullumesh, padrejtësi, i dënon n'këtë dynja para se me i dënu në ahiret. Ua përshpejton një pjesë të dënimit në këtë dynja para se me jau shiju dënimin në ahiret. Nënçmimi, mosrespekti i prindrit dhe zullumin që ja bën tjetrit. Andaj shikoje. Shikoje në praktikë një njeri i cili bën zullum prindërve, veç bën sabër këqyre çka i bën Zoti atina. O ja kthen evlatët e vet, O ja çon Zoti ndonjë mënyrë tjetër. Hala pa dik. Dhe shikoje ai i cili bën zullum njerëzve, sa është në kali, sa është i fort. E sa i harron që gjë nuk rrin gjithë në kali, zbret në tokë ai herë, dikur. Veç shikoje çka i bën Zoti herë dikur. Pse me nem nana evladin? Je ma kalli zemrën, po pasha një Zot, po ta kall evladi zemrën, po ti mos e nem. Sepse s'mundesh me pa evladin tënd ka dënohet. Nuk mundesh me pa. E sa nana nem evladin, e harron që e ka nem. Por i është shënu në qiell, ka qëllu në kohën kur pranohet duaja, dhe mas 20 viteve, 30 viteve, nana plaket, e nxen taksirati belaja evladin. Rezultat pasojë e kujt, e duasë së nanës. E kush e vun mas shumti, nana pet e vun. Kur ta sheh djalin gjendje të tillë. Andaj mos e nem evladin edhe nëse ai t'qet pej shpisë. Por thuj jo, bir Allahu me t'i pruft. Allahu me t'i pruft se ti me nuk ki. E të udhëzoft të drejtoft, se kon tokë Të Zotit nuk je, tokë të bukës nuk je kun. Po qysh e ngrit zanin ma shumë se nana se baba ma lartë. Po qysh i bërtet nanës e babës. E lëre mo me qitë jashtë nanën e babën. Me kap nanën e babën e me çu n'dom të pleqve. E ti në shpi bën qef me grue me fëmijët tu aty. E shtriu gjanë e gjatë në shpinë tande, që e ke trashigu një pjesë apo krejt pej babës. Po dhe nëse ke bo me njerëz, e babën ço atje erë e terr, me njerëz të huj, në vend të huj. Edhe mendon ti se ki punë të mirë me Zotin, s'ka nevojë me të nem ai. Ai nuk ka nevojë me të nem. Allahu na përmirësoftë gjendjen. Kërkesa jeme është nga thellësia e zemrës, evlad mos i nemni edhe nëse ata sillen keq me neve. Sepse prap na e kall zemrën, zemrat na i kallin evlad, na i, na i shkrumojnë zemrat. Me i pa evladët tonë keq. Prind jemi. Në të kundërtën ndryshon. Evladi s'ka gajle shumë për babë. Se? Se të ka grun, po thamë. Ka grunë, dy janë, anë më kur të bëjnë evlatë të vetë evlatë, se ka fort gajlen për babë. Po baba e ka ndjenjen, dashurinë, në shpirt për evlad deri në agoni të vdekjes kur ta kap sikleti, kur ta rrok sikleti vet.